Është zhvilluar sot provimi i vjeshtës së maturës shtetërore në lëndën e matematikës për të gjitha ata maturantë të cilët nuk arritën dot të siguronin notë kaluese gjatë provimeve të zhvilluara në muajin qershor. 333 nxënës në gjithë qarkun e Durrësit janë paraqitur sot në këtë provim. Maturantët mbetës të qytetit të Durrësit e zhvilluan provimin pranë ambienteve të gjimnazit Leoni Ktomeo, ku për rreth 2 orë janë testuar për dijet e tyre në këtë lëndë, e cilësuar si ndër më të vështirat për një pjesë të madhe të maturantëve. Sipas të dhënave, tezat padyshim që nuk kanë qenë të njëjtat me ato të maturantëve në muajin qershor, por i njëjtë ka qenë niveli i vështirësisë. Ky sesioni i dytë i maturës shtetërore ka filluar që më 27 gusht, për të përmbyllur në datën 7 shtator me testimin e fundit në lëndët me zgjedhje. Në të gjithë vendin janë rreth 3500 maturantë mbetës që do t'i nënshtrohen provimeve të vjeshtës. Krahas maturantëve mbetës në provimet e maturës shtetërore, sot në provim janë ulur edhe ata maturantë të cilët arsimin e mesëm e mbyllën në sezonin e vjeshtës. Edhe për këta maturantë, nëse do të vlerësohen pozitivisht gjatë provimeve të sesionit të dytë të maturës shtetërore, do të ketë një mundësi tjetër për të nisur studimet e larta. Regjistrimet për ta do të nisin në raundin e dytë, që fillon më 15 shtator dhe përfundon më datë 20 të po këtij muaji.